Sa po kemi hyrë në vitin e ri hijri, një fillim i ri, jo vetëm në kalendar, por në jetën e besimtarit. Viti i ri hijri nuk është vetëm për të përkujtuar një ngjarje historike që ka ndodhur para 1400 viteve, por për të marrë mësime të thella nga kjo histori që ka ndodhur. Hijreti i pejgamberit alayhi salatu wasalam ishte një udhtim me një qëllim të madh, për ta ruajtur fenë, për të shpëtuar besimin dhe për të ndërtuar një shoqëri të ndershme ku Allahu do të adhurohej lirisht. Çka do me thonë për neve sot hijreti? Nuk do me thonë për neve sot hijreti që ne me bo hijret fizikisht. Mirë po, për neve hijreti sot është që të bojmë hijret në zemrat tona, pra me vepra dhe me vendime të reja, pra të largohemi nga mëkatet drejt pendimit, të largohemi nga koha e humbur drejt kohës së mbushur me vlera dhe adhurim, të largohemi nga jeta bosh drejt një lidhje të fortë me Allahun. Prandaj pyetja që ne duhet t'ja bojmë vetes tonë sot është: a do të ishte ndryshe jeta jonë nëse këtë vit të ri e fillojmë me një jetë të sinqertë, duke thënë se do të jem që nga ky vit më afër Allahut, do të pastroj zemrën time dhe do të jem më i qëndrueshëm në besim. Muhamedi alayhis salam, të dashur vëllezër besimtar, nuk u largu nga Mekkeja për pasuri apo për rahati, por sepse nuk kishte mundësi ma që me e jetu fenë e tij. Dhe kur shkoi në Medinë, ai nuk e ndërtoi vetëm xhamin, mirë po ai ndërtoi vllazëri, ai ndërtoi drejtësi dhe ai ndërtoi një shoqëri ku besimtari do të ndjehej i sigurt. Muhamedi alayhis salam nuk u largu nga Mekkeja nga frika e Kurejshitëve. Ai më parë plot 13 vite kishte qëndruar në Mekë, duke duruar për ndjekjet, persekutimet e pabesimtarëve. Mirë po emigrimi i tij ishte me lejen edhe urdhrin e Allahut të Madhreshëm, në kohën më të përshtatshme. Pra pejgamberi alayhis salatu wasalam i ndërmori masat, u përgadit në fshetësi, zgjodhi rrugë strategjike për t'ju shmangur armikut. Andaj mësimin që neve na jep kjo është që në çdo situatë, në çdo punë që e ndërmerr, merri masat paraprakisht, merri përgatitit paraprakisht, sepse edhe pse pejgamberi alayhis salatu wasalam me urdhër të Zotit të Madhreshëm do të largohej, do të braktiste Mekën dhe do të shkonte në Medinë, megjithatë ndërmori masat, megjithatë bëri një plan strategjik, hartoi një plan të fuqishëm se si do të shkonte në Medinë duke mos ju rënë në sy pabesimtarëve, armiqve të fesë. Andaj të dashur vëllezër besimtar, hijreti na mëson që të mos veprojmë ne me nxitim në çdo situatë, mirë po me një plan të mirëfill. Kur u përpilu kalendari islam, pra u përpilu në kohën e Hazreti Omerit radiallahu anhu, është interesante se gjatë kohës kur u propozu se prej cilës datë të fillohet kalendari islam, dikush tha prej datës kur është bon fitoria në Bedër, dikush tjetër tha prej datës kur është çliru Mekkeja, dikush tjetër tha prej datës kur është lind Muhamedi alayhis salam. Megjithatë, në fund u vendos që data përzgjidhet hijreti. Pra viti i ri islam të fillon nga data kur muslimanët e bën hijretin, sepse ky ishte pikërisht momenti të dashur vëllezër besimtar që i ndau dy etapa. Pra e ndau forcimin nga shtypja
dhe e ndau ndërtimin nga përndjekja, sepse të gjitha fitoret islame erdhen pikërisht pas hijretit. Sot të dashur vëllezër besimtar, siç e ceka edhe në fillim, gjithë ne kemi nevojë për një hijret të brendshëm. Pra, kemi nevojë që të bëjmë hijret nga gjunahu në pendim. Pra të pendohemi, ti themi mos stop mjaft gjunaheve, mjaft mëkateve, të bëjmë hijret për hatër të Zotit të Madhreshëm. Andaj, hijreti për neve sot është kur besimtari largohet nga zakonet e këqija, largohet nga shpifja, largohet nga alkoholi, largohet nga gënjeshtra, largohet nga zilia, largohet nga zinaja, largohet nga gjitha gjërat, zakonet e fliqura që janë të përhapura në mesin e shoqërisë. Ky është hijreti që sot kërkohet prej besimtarit me e bën. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, wal muhajiru men hajara ma naha Allahu anhu. Muhajir është ai që e lë atë që Allahu e ka ndaluar. Pra muhajir i vërtet tek Zoti konsiderohet ai i cili e lën një gjuna, e braktis një mëkat që Zoti i Madhreshëm e ka ndaluar. Pra ky është hijreti i brendshëm, një udhtim nga vetja e mbushur për plot mëkate dhe gjunahe tek vetja e cila përmirësohet, pendohet sinqerisht dhe lidhet me Zotin. Sot shumë kohë shkon njeriu e çon kohën dëm, kohën e çon humbje. Andaj hijretin sot që mundemi me e bën është nga humbja e kohës drejt kohës së mbushur me vlera dhe adhurime. Hijreti yt sot është kur zgjedh me lexu diçka nga fjala e Zotit, ose diçka nga ndonjë libër që të pasuron mendjen tënde. Hijreti sot është kur ti afrohesh me xhamatin, por edhe kur afrohesh me familjen që e ke lënë pas dore. Hijreti sot për ty është kur e kufizon kohën tënde në rrjetet sociale dhe jep më shumë kohë vetes duke ju përkushtuar Zotit të Madhreshëm. Hijreti për ty sot është kur largohesh nga shoqëria që të dëmton dhe afrohesh me ata që të përmirësojnë. Pra ky është hijreti i vërtet. Të bëjmë hijret nga varësia ndaj dynjas në lidhje të fortë me Allahun. Njerëzit sot janë bërë rob të pasurisë. Njerëzit sot janë bërë rob të famës. Njerëzit sot janë bërë rob të lakmisë. Hijreti shpirtëror është kur ti e liron veten prej këtyre varësive dhe e vendos Allahun në qendër të zemrës tënde. Kur ti e mot suksesin me afërsinë me Zotin dhe jo me numër, jo me pasuri, jo me ndjekse e kështu me radhë. Andaj mesazhin që neve na jep viti i ri hijri është këtë. Ky vit i ri le të mos na gjejë me zemër të vjetër, por të him në këtë vit të ri me një zemër të penduar nga gjunahet, me një zemër të mbushur, të pastruar, pra të mbushur me falje, fale atë i cili është sjellur keq me ty, bëje këtë për hatër të Zotit të Madhreshëm, pastroje qëllimin tënd, ashtu sikur se pastron shtëpinë para ardhjes së festës së Bajramit, në këtë formë pra pastroje edhe zemrën tënde, sepse fundja kur dalesh para Zotit, ke për të vlerësuar për atë që ke pasur në brendësinë e zemrës tënde dhe jo në atë që e ke shfaqur që tjerët ta shohin. Andaj të dashur vëllezër besimtar, bëje një jetë që si vjet dua të jem më i pastërt, më i devotshëm, më i qëndrueshëm në namaz. Të dashur vëllezër besimtar, nuk jemi pra të detyruar të emigrojmë ashtu siç emigroi pejgamberi alayhi salatu wasalam, mirë po jemi të detyruar të emigrojmë nga gjunahet, të braktisim gjunahet dhe të emigrojmë në pendim, të kthehemi rrugës Zotit të Madhreshëm. Hijreti yt ndoshta nuk është nga Mekja për në Medinë, por është hijret nga inatet, nga hakmorja, nga mlefi në falje për hir për hatër të Zotit të Madhreshëm. Andaj ai i cili e fal tjetrin, Allahu ka për ta lartësu. Kështu tha Zoti i Madhreshëm Kur'an, wal ya'fu wal yasfahu
Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, le të falin dhe le t'i harrojnë të këqijat, a nuk doni që Allahu me ju fal juve. Bëj hijret nga ankesat dhe dorëzimi në durim dhe qëndrueshmëri, dhe dije se sabri, durimi është ushqimi i shpirtrave të fortë. Inna Allaha ma'as sabirin, Allahu është me sabërlit, Allahu i don sabërlit. Dhe në fund dije se ajo çka e mbush zemrën tënde nuk e mbush pasuria, nuk e mbushin kënaqësitë e kësaj bote, mirë po ajo çka e mbush zemrën tënde, çka e pasuron shpirtin tënd, është pikërisht lidhja jote me Zotin, është pikërisht përmendja jote që ja bën Zotit, sepse siç tha Zoti i Madhreshëm Kur'an, ala bi dhikrillahi tatma'inul qulub, ta dini se me përmendjen e Allahut do të stabilizohen, do të qetësohen zemrat tuaja. Prandaj të nderuar vëllezër, është koha, është momenti që ky vit i ri hijri të mos jetë vetëm ndërrim i datës, por ndryshim i drejtimit jetës. Bëje këtë vit vitin kur ti e afrove zemrën tënde me krijuesin e zemrës tënde, me Allahun e Madhreshëm. Allahu na bof prej tillëve, walhamdulillahi rabbil alamin.